الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فالندريمت لافدريمتونا يدريتون كريوسي تجسيس Pashë shpëtimin dhe salavatet qofshin bimë me të dashërin tonë Muhammedin a.s. Bi familjen e ti, bi shokët e ti dhe bi gjitha ta të cilët ndjekin rrugën e ti dhe në ditën e gjykimit. Të ndëruar vlezër dhe motra, lusim Allah në gjellëshanu që këtë ditë i badetit cilët për i kalojmë në këtë muaj të shejtë, që të largoj për nesh gjdo të keqe, në mesin e të kyre edhe këtë keqe të madhe të cilën në ka kapluar neve dhe gjithë globin. Jemi në ditët e një ibadeti, si që është pra agjerimi, një nga ibadetet baza po shtyllë të fes islame. Nga 5 shtyllat e fes islame është edhe, pra është edhe ky ibadet cilën neve po e krym këto ditë, pra agjerimin. Që do të thotë se Islami është ndërtuar në mbi pes shtyllat e tija, që nuk do të thëtë se nuk është i gjithë Islami. Pra, ndërtimi Islamit është në to 5 shtylla, që do të thëtë se neve kemi detyra dhe kemi obligimet e tjera të cilat duhet të i kryejmë. Këto 5 shtylla kanë të bëjnë me ibadetet cilat apo adhurimet cilat i drejtojmë Allahu Gjellëshanuhu. Ibadetet cilat ne edhim se ato duhet të kryhen dhe janë ibadete kryesisht bazë të cilat nuk bën një musliman tale një nga këto 5 shtyllat të islamit. Detyrat ndaj Allahu Gjellëshanu, sepse ne kemi detyrimet i kemi në dy drejtime, atë në vertikalisht, pra me Allahu Gjellëshanu, dhe horizontalisht njëri me tjetrin. Që i bjerë se ato obligimet që i kemi kundrejt Allahu Gjellëshanuhu janë të kufizume dhe janë të ditura për ne. Edhe nuk është eshtirë për të arritur t'i kuptuar ato, për t'i mësuar se kuptuar ato, e më pas për t'i kry, nëse janë për t'i kryur, ose për t'u larguar, nëse janë për t'u larguar, pra nëse janë urdresa, ose nëse janë ndalesa. Por, mbetet një fush tjetër, e që është kjo ma gjera, edhe që dhe të thëtë ka një hapsir më të madhe, që ne gjindem në sprovat e këtyre detyrave. Ato janë detyrat në fushën horizontale, pra në aspektin njerëzor, aspektin në njeri tjetrit, se si sillemi ne dhe a i krymë të detyrat e cilat kemi ndaj njeri tjetrit. Ne do të ndalimi në një këshill të sotit, aja është detyrat e muslimanit ndaj muslimanit. Përveç që kemi detyra si njerës nda njeri tjetrit, pra kemi dy fishin e detyrave nëse neve këmë të bëjmë me edhe me muslimanin. Pra një obligim, një detyr që kemi ndaj muslimanit është sepse neve nga bashkon kjo fe, edhe tjetra është sepse jemi njerës të cilët duhet në përgjithsi t'i kemi parasysh drejtat e drejtat njëri tjetërit dhe të kujdesimi për ato. Ne do të ndalim në dy hadithet e pejgamberit a.s. Një që ka të bëj me respektimin e muslimanit, nderimin e ti, dhe pra me një fjalë, gjitha këto mund të themi se në detyrat tonat ndaj besimtarit, ndaj një vllahut ton musliman. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë ka përmbledhur në një hadith dhe ka thonë detyrat e muslimanit ndaj muslimanit janë 6. Të parën e saj e përmend pejgamberi alayhisalatu wassalam thot idha laqitahu fasallim. Nëse e takon atë, pra besimtarin, përshëndete. Përshëndetja është një kulturë e besimtarit, një kulturë e jona e lashtë e këtij dini, e cila e ka peshën e vet në shoqëri. E ka peshën e vet në shoqëri. Dhe këtë peshë më së miri na tregon pejgamberi alayhisalatu wassalam kur na thot la tadkhulu al-jannata hatta tu'minu. Nuk do të hyni në xhenet derisa të besoni. Wala tu'minu hatta tahabu. Dhe nuk do të besoni derisa të duheni. Mandej thot awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum. Thot atë tregoj diçka, nëse veproni atë do të duheni.
Do të duheni me zveti, thot pejgamberi alayhisalatu wassalam, efshu selam e bejnekum, për hapën e selamin në mesin e juaj. Përshëndetja ka efektet e veta të cilat në shikim të parë nëse neve I drejtojmë dikuj, I drejtojmë dikuj me përshëndetje, do të thotë ja dëshirojmë gjithat mirat në këtë botë dhe në botën tjetër. Vetë fjala, kur fillojmë me selamu alejkum, Paqa shpëtimi qof mbi ju dhe kuptimin e kata saj dhe thët paqa shpëtimi qofshin këtë bot dhe në botën tjetër përveç kësaj kë përshëndetje me këtë form cilën neve e tham pra selamun aleikum ose selamu aleikum është përshëndetje e banorve të gjenetit pra një përshëndetje me këtë pesh me këtë rëndësi të madhe nuk bën që në jetën e muslimanit të neglizhohet dhe të mos I drejtohet vllahut vetëm me këto fjalë. Shumë prej nesh, sidomos të ata të cilët janë në fillestar në din ose nuk kanë, do të thotë, një qasje në din, në praktikën e dinit, ngurojnë që këtë fjalë ta e përdorin. Bile edhe konsiderojnë edhe si të huaj. Nuk mundet diçka që një fjalë që ka ekzistuar në mesin tonë mbi 500 vjet, të jetë ajo fjalë e huaja. Kërë thëmë e selamu alikum, ne kemi edhe plët fjallë tjera të cilat nuk janë mesin tonë, për I përdorim gjdo dit. Sidomos fjallë të cilat në kanë lidhë neve me periudhën Osmane, pra me vetë gjuhën Osmane, e që kemë për cilat tek ne, e si që janë për shemull Jorgan, Dyshek, Jastek, e shumë fjallë të tjera të cilat I përdorim, edhe nuk ngurojmë të I përdorim ato, gjithashtu edhe selami është një nga ato fjallë të cilat është furtën në fjallorin ton edhe nuk bën të hiqet kjo fjallë nga përditshmëria jonë në momente kur takojmë një tjetërin sepse është përshëndetja më madhe që mund t'ja drejtojmë dikuj mund t'i drejtojmë mirë mëngjesi me mirë dita po e kap një periudhë kohore pra mirë mëngjesi I dëshërojmë një mëngjes të mirë për një periudhë kurse selamu alejkum është në çdo kohë dhe për tërë ditën që I dëshirojmë neve dikuj dhe për te I kësaj është një përshëndetje cila ne I dëshirojmë vllahut ton të mira edhe në botën tjetër pra paqen dhe shpëtimin në botën tjetër pejgamberi alayhisalatu wassalam kur fliste për rregullat e përshëndetjes një prej tyre ka përmendur se këtë përshëndetje ne duhet ta përdorim edhe me njerëz që nuk I njohim Selim ala men tarif o ala men la tarif përshëndetë atë që e njef dhe atë që nuk e njef dhe thëtë nuk kufizot kë përshëndetje vetëm me përdikon ku e njohim pra ndaj edhe një është prej kulturës e muslimanit që kunda që e takon në rrug ti drejtohet me këtë përshëndetje se vetë përshëndetja kër ja drejtojmë dikuj edhe që nuk e njohim dhe thëtë qëfar neve përshprefim njëftim ati përshprefim një loj sigurije se asë gjënë s'kom me ty edhe ndje vetën qetë për gjithë shka vetë përshëndetja të regon se ti jetë një dashamirës ndaj të tjerve, pra ndaj edhe të kujdesimi ndaj kësaj përshëndetje dhe ta bëjmë edhe ta rikthejmë këtë përshëndetje, ashtu si që edhe ka qenë e përhapur në mesin tonë. Detyra e parë, pra, e një muslimani ndaj muslimanit është kjo, e dyta asaj është që thot pejgamberi alayhisalatu wassalam, "Wa idha da'aka fa'ajibhu." Dhe nëse të thret ai, pa më pasysh për çfarë rasti, qoftë në darsëm, qoftë në suneti, çfarë do ftesë që për çfarë do rasti që është me kusht normal tjetë një ftesë që më pas dhe të për një rast që është halal, jo që është haram, duhet si besimtar të I përgjigjemi. Ne duhet jemi atë të tillë që të marrim pjesë në gëzimet e të tjerëve. Nuk duhet të ngurojmë edhe nuk të bën neve të mos I përgjigjemi atyre pa ndonjë arsye të madhe. Arsye e madhe mund të qenë smundja, mund të qenë puna, mund të qenë ndonjë angazhim I rastit I madh, por ndryshe kur e merë ftesën, nuk është e besimtarit me pas që ai ta merë në dëshiren e ti dënë t'i përgjigjit, apo nuk dënë t'i përgjigjit asaj ftesë që e ka thirë një vllaj ti për x rast, për çfarë ai mund të ketë në familjen e ti gëzim, apo çfarë do rasti tjetër. Mandej kemi gjithashtu prej detyrave tona si besimtar ndaj njëri tjetrit që pejgamberi alayhisalatu wassalam na thot, wa idha stansahaka fansah lahu. Nëse ai kërkon një këshill për ty, ta këshillosh atë. Pra detyre besimtarit është të I përgjigjesh në atë që ai kërkon në këshilla. Nuk më varet çfarë këshilla kërkon ai. Kësaj bota apo për këshilla për botën tjetër, e kemi fjalën për
për din apo për diçka çështjeve të kësaj bote, kësaj dynjaje. Pa më parasysh çfarë këshilla kërkon, ne duhet të jemi besimtarët në këshillat tona që mund t'i ofrojmë atij. Çfarë do të sharrimi, çfarë do të shpjegimi që lyp për diçka, neve mund të duhet të thotë të ja kryem këtë kundrejt vëllahut ton I cili po kërkon diçka prej nesh. E katërt asaj është wa idha atasa fa hamidallaha fa shamithu. Nëse ai të shtitën edhe thot alhamdulillah, ne t'ja kthejmë yerhamukallah. Që do thot të shtitjen e kemi çdo njeri prej nesh, vështirësi për çfarë mund të na ndodhë prej gripit apo prej gjërave të tjera, pa më parasysh për çfarë, ne duhet ta falenderojmë Allahun xhelaluhu, sepse vetë të shtitja, siç edhe skencërisht tash do të thotë mëse është e vërtetuar, momentin kur njeriu të shtit, gjitha organet e trupit ndalojnë të funksionojnë, ndalojnë nga funksioni. Edhe kur momentin fillojnë do të thotë më ngjallur edhe një herë. Është bën kemi bën një ringjallje tonën. Atëherë, besimtari falenderon Allahun xhaleshanu për këtë kthim. E jonja është që të dëshirojmë çfarë Allah xhaleshanu ta mëshiron atë, edhe vjen fjala jon pas yerhamukallah, që do të thotë Allahu të mëshiroft. Një dëshirë kjo e besimtarit për besimtarin, për vëllahun e tij, pra besimtar. Këshilla e pesë, wa idha marida fa'udhu. Nëse ai smurët, ta vizitojmë. Se cili prej nesh nuk kemi pra imun ndaj smunjes. Dikush më tronda më atleta, pavarësisht çfarë smunje mund kemi, mund shtrim në spital apo mund jemi edhe në shtëpi, është e besimtarit që pra detyra jonja që ta vizitojmë vëllahun ton, sepse vetë vizita ne që ja bëjmë dikuj është një inkurajim apo një kurajo që ai ta merr veten dhe të bëj më mirë. Shumë njerëz e ka shëndosh edhe fjalët, po e ka mbytur edhe fjalët. Shumë njerëz e ka shëndosh vizitat, po edhe e kanë mbytur edhe çfarë, edhe mos vizitat, duke mos u interesuar për vëllahun e tij të sëmur. Por gjithashtu në këtë çështje, kur neve mësojmë dikujt ta vizitojmë për hir të Allahut xhaleshanuhu, nëse është provuar me ndonjë smundje dikush, duhet kemi parasysh dy gjëra. E para asaj është që në qendrimi ynë tek ismuri mos jetë i gjatë, të jetë i shkurt. Gjithashtu edhe fjalët tona të cilat duhet jenë ndaj atij të smuri duhet jenë fjalë inkurajuese, fjalë që mbjellin tek ai shpresë, mbjellin pra tek ai një shërim të shpejtë, e jo fjalë të cilat dekurajojnë ato apo e bëjnë që të demoralizohet edhe të keqësohet më keq. Fatkeqësisht plot kemi të tillë të cilët nga ajo që nuk i din këto gjëra shkojnë te një sëmurë dhe në vend që të ndihmojnë atij në ta merr veten, ndikojnë negativisht, pra të kundërtën e asaj që mund ta bën dikush. Dhe e fundit e saj është wa idha mata fattabi'hu. Dhe kur vdes një vëllah pra besimtar, t'ia përcjellim gjenazën e tij. Nuk mund të mendojmë një gjatë të tillë kur një besimtar apo me një besimtar kemi qenë as gjatë një jetën e tij bashkë me ta, edhe më pas të shohim se neve e lam ata. Momentin kur për shembull dohet nga ne. Ajo që ne përcjellim mund të jetë edhe një lam të mirë e fundit e jona për ta. Apo mund ta shohim për të fundit, prandaj një njeri që ka qëndruar gjatë gjithë jetës apo edhe ka njoftur e më pas mos shkon t'ja përcjell gjinazën, kjo nuk mund ndodh te një besimtar i vërtetë, një besimtar i sinqert. Prandaj momentin kur një vëllai ynë i vdes, detyra jonja është t'ja përcjellim gjinazën e tij. Përveç të tjerave, në gjinazë kemi edhe duan, kemi edhe vetë numri ynë është dëshmi se një njeri ka qenë i dashëm tek ne, një njeri i pranum tek ne, prandaj ne jemi dëshmitar tek Allahu xhaleshan, dëshmitar në tokë tek Allahu xhaleshanu për atë njeri. Kjo është në aspektin e respektimit që du t'i bëjmë njëri tjetrit në këto gjëra, por mos harojmë edhe një aspekt tjetër që ne duhet kemi kujdes tek besimtari, ajo është që neve besimtarët mos i lëndojmë dhe të mos maltretojmë. Pra el muslimu men salim el muslimun min lisanihi wa yadi. Muslimani është ai i cili i lë shëndosh, i lë rahat, i lë të qetë,
të tjerët me gjuhën e ti dhe dorën e ti. Pra, mos t'i mundojmë në asnjë formë, nëse nuk mund neve t'i bëjmë dikuj mirë, t'ja bëjmë një respekt, të paktën mos ta mundojmë, të paktën mos ta lëndojmë. Kjo është një detyrë e jonja plus që duhet të kemë në drejtim në këtë drejtim dhe me këtë e kemi hadithin e pejgamberit alayhis salatu wassalam ku thot el muslimu akhul muslim. Muslimani është vlla i muslimanit. Dhe shikoni se çfarë duhet ketë ai parasysh në drejtim në marrëdhënie me besimtarin. Thot pejgamberi alayhis salatu wassalam la yakhunuhu, nuk e tradhton. Nuk është e besimtarit ta tradhton dikun, pa më parasysh çfarë tradhtie mund t'ia bëj atij. Në transmetim tjetër të pejgamberit alayhis salam thot la yadhlimuhu wa la yuslimu, nuk i bën dëm pra padrejtësi, si dhe nuk e dorëzon, nuk e jep besimtari, nuk e jep besimtarin. Besimtari vllahun e tij nuk e dëmton, nuk i bën padrejtësi. Besimtari vllahun e tij besimtar nuk e tradhton. Pra para kësaj është nuk e tradhton atë, nuk i bën padrejtësi dhe nuk e dorëzon. Wa la yakdhibu, edhe nuk e rren. Pra nuk e rren gjërat cilat dikush mund ta ketë rrenën, por besimtari me besimtarin një gjatë të tillë nuk mund ta bën. Wala yakhdhulu, dhe nuk e poshtron. Kemi momente kur na kërkohet një ndihmë, një përkrahje. Nuk mundem ne vetëm spektator të asaj nëse çfarë ndonjë vëllau ton, duke poshtruar dikush apo vetë jeta duke poshtruar ato. E ne ta shikojmë ata ashtu tillë të poshtruar, por duhet të jemi të tillë të cilët duhet të gjendemi afër dhe të ndihmojmë në çfarëdo forme, qoftë ai ndihmë, qoftë diçka që është me këshill apo edhe në anën materiale. Mandej thot pejgamberi alayhis salam, kullul muslimi ala al muslimi haram, i tër muslimani ndaj muslimanit është i paprekur. Pra, i paprekur, ku themi neve, pra është i shejtë. Pa ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, demuhu, çaku i tij, maluhu, pasuria e tij, wa irduhu, nderi i tij. Nuk guxon besimtari të prek gjakun e vëllait të besimtar. Për krime më të mëdha që mund të bën njeriu pasi që Allahu xhaleshanu ti shoqëroi ndonjë shok, ndonjë rival, është ta mbysësh dikon. Më njëherë, do të thotë pas krimi më i madh që mund të bëjmë neve Allahu xhaleshanu është ti shoqërojmë atij diçka. Ndërsa i dyti i saj është të mbysim dikon. E besimtari është gjën e gatë. Ndinin Allahu xhaleshanu, siç na ka thënë pejgamberi alayhis salam, derisa nuk prek gjakun e vëllait të tij. Pra, i ke punë të mirë në din derisa nuk ke prek gjakun e dikujt. Pejgamberi alayhis salam na ka thënë, shkatrimi i çapës është më i pranueshëm tek Allahu xhaleshanu se sa mbytja e një besimtari. Hadith tjetër pejgamberit alayhis salatu wassalam na thot, shkatrimi i gjithësisë është më i lehtë, më i pranueshëm tek Allahu xhaleshanu se sa mbytja e një besimtari. Që do të thotë, gjaku, mandej vjen pasuria, gjë e cila njeriu e arrin me mund të madh, mund të vjen për një moment të kapim nga pasuria e tij apo të marrim nga pasuria e tij dhe ta dëmtojmë. Pra, pa gjaku i tij është i shenjtë, pasuria e tij është e shenjtë, gjithashtu është edhe nderi i tij është i shenjtë. Kur fjalësin për nderi, është personaliteti i tij. Mos prekim nderin e tij në kuptimin e asaj në ta etiketojmë me diçka. Por nderi i tij është edhe familja e tij. Janë gruaja, janë vajzat, janë fëmijët e tij. Që do thotë në asnjë formë nuk bën të prekim në nderin e tij. Askush nuk e dëshiron vetit një gjë të tillë. Të prek kush në gjakun ton, të prek dikush në pasurin ton, prek dikush në nderin ton. Nëse nuk e dëshirojmë vetës, si mund t'ja bëjmë dikujt tjetër? Si mund t'ja bëjmë besimtarit një gjatë të tillë, të prek në gjak, të prek në pasuri, të prek në nderin e dikujt? Ne gjërat e besimtarve duhet të shikojmë si gjërat tona. Ti ruajmë sikur se që i ruajmë gjërat tona. Prandaj e besimtarit është që të ketë kujdes në këto gjëra të cilat mund të prek. Mandej thot pejgamberi alayhis salam, at-taqwa ha huna, devotshmëria është vendin e ka në zemër. Shikoni, devotshmëria ka vendin në zemër. Nga kjo devotshmëri që kemi brendin ton, reflektojnë edhe punë tona. Sa më shumë që jemi droshëm, sa më shumë që kemi frikë, sa më shumë që kemi frikë respekt e dashurin dhe Allah Gjellëshanuhu, që cilja burën nga zemra jon, kemi atë që kemi të thotë qëfar punët mirë ne me vepra tona. Më ndaj thotë pejgamberi alayhis salam, i mjafton një njeri këtë këshia që ai ta
i njërë ta nënshmon një besimtar. Do thot, të të këshia mund të ketë dikush, po një të keqe mund të ketë, që i mjafton atina tjetë një keqe e madhe, kur aj e nënshmon një vla besimtar. Pa më parasysh për shfar momente mund të na vijnë neve, kur absolutisht nuk mund të ndodhë dhe nuk mund të ndodhë që neve dhe një besimtar, një vla tonin të nënshmojmë e asë ma tepër në prani të njerëzve. Kjo është kur jemi dy vetë, por nëse jemi më tepër, e nëse jemi në raste të ndryshme në takime dhe në punë që mund të kemi, nuk është besimtarit që ai ta e dëmton vllahun e tij musliman. Prandaj neve në dy aspekte duhet këshyrim, respektin dhe të mos i lëndojmë njëri tjetrin. Këto gjëra na bëjnë që neve të jemi më afër Allahu xhallashanuhu dhe të jemi më të pranueshëm tek ai dhe veprat tona të jenë më të pranueshme tek Allahu xhallashanuhu. Lutim Allahun xhallashanuhu na bërmisaj. Asë një prej nesh nuk është i pagabushëm, gjithë gabojmë, po ato gabime duhet jenë minimale, duhet i minimalizojmë, duhet e asë nivel të ullë, sa që të ishdukim të tërat, edhe pësë është e pamundshme, por mundi jonë, maksimumi jonë duhet jetë në këtë drejtim që neve sa më pak me mëkate dalim para Allahu xhallashanuhu, sidomos në hak të njëri tjetrit, ku neve çdo ditë gabojmë ndaj njëri tjetrit, por prap më mira është kur neve përmirësohemi, korrigjohemi, edhe kemi një derë të hapur, ajo është dera e halalit, ti kërkojmë unitetin halal për çfarë do që ja kemi bën. Prandaj lutem Allahun xhallashanu që të na përmirësoj. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Lillahi al-Fatiha.